Po, ndërhy për të prezentuar me këtë rast edhe drejtorin e ri të përgjithshëm të tatimeve tregurisë së Shqipërisë, i cili ka ardhur me ftesë thirrje nga Ministri i Financave dhe nga unë, pasi përvoje dhjetëveçare në Shtetet Bashkuara në fushën e taksave të auditit dhe natyrisht edhe përvojës më pashme me në këtë fushë edhe në Shqipëri. Por ai është këtu sot për anën tjetër të medaljes, se çfarë po bëjmë ne sot dhe çfarë do të bëjmë gjatë gjithë këtyre ditëve mbas së gjithë këtij muaji. Është shumë e rëndësishme që të gjithë jenë të qartë se pse pensionet janë pjesa më e vështirë për çdo shtet. Merrni shtetin më zhvilluar Gjermaninë, merrni çdo shtet të rajonit tonë, merrni zgjidhni dhe do të shikoni që pensionet janë pjesa më e vështirë. Dhe ka një sër pësesh të cilat ne do përpiqemi t'i shpjegojmë vërtetësisht. Dhe nga ana tjetër, do të përpiqemi të ndajmë me ju në radhë parë, po dhe me gjithë shoqërinë, edhe se pse kjo çështje nuk është çështje e buxhetit shtetit si arka e qeverisë, si qeveria mund vendosë çfarë dojë. Jo, kjo është një çështje e përbashkët e shoqërisë. Kjo është një çështje e të gjithë atyre që në Republikën e Shqipërisë fitojnë para. Sepse çdo kush që fiton para në Republikën e Shqipërisë me një pag sa do të vogël, me një biznes sa do të vogël, me një biznes të madh po e po, brenda atij fitimi ka detyrimin ligjor të japi atë që u takon pensionistëve përmes skemës. Që ne të rrisim kapacitetin për të pasur në vijim një rritje të arsyeshme dhe qëndrueshme pensioneve, ne duhet patjetër të rrisim kontributet dhe të imponojmë këtë rritje kontributesh për ata të cilët, më vjen keq ta them, por është kështu, fitojnë për vete dhe vjedhin pensionistët. Vjedhin pensionistët, duke mos paguar për sigurimet shoqërore. Ilir, të lutem, fjala është për ty. Faleminderit për prezantimin, zoti kryeministër. Të nderuar pensionistë, faleminderit që u mblodhët sot këtu për diskutuar për sistemin tonë të pensioneve dhe domosdoshmërinë e rritjes së tyre. Ndërsa qëndroj këtu para jush me përulësi dhe nderim, kujtohem për përkushtimin dhe punën tuaj të palodhur